Pas 6 muajsh, formacioni opozitar që u pagëzua me emrin Grupi Parlamentar Demokrat ka dhënë sinjale të forta për çarje. Përmes një reagimi zyrtar në Facebook, deputeti Korablita bëri publik një vendim që sipas tij Grupi Parlamentar Demokrat kishte marrë mesditën e së hënës. Në postimin e tij në Facebook, Lita shkruan se Grupi Demokrat kishte vendosur të largonte nga drejtimi grupit Rudina Hajdarin dhe të emëronte atë si kryetar. Por vetë deputetja Hajdari, e kontaktuar nga ABC News, ka përgënjeshtruar kolegun e saj duke konfirmuar se do të qëndrojë në detyrë. Lajmi për largimin tim nga drejtimi i grupit është i pavërtet. Jam në DNI të një reagimi që ka pasur kolegu im Korablita, por më duhet të konfirmoj se nuk ka asgjë të vërtet. Që të jesh në krye të grupit parlamentar nuk mjafton e vetëm dëshira. Ne si grup do të dalim me një qëndrim zyrtar. Burime nga ABC News bëjnë me dije se disa prej deputetëve kanë pasur kërkesa për funksionimin e grupit dhe për këtë arsye kanë kërkuar largimin e Hajdarit dhe emërimin në krye të grupit të deputetit Korablita. Sipas tyre, Hajdari është mbi ngarkuar në detyrat që mban si kryetar e Komisionit të Integrimit, kryetar e Këshillit Kombëtar të Integrimit dhe bashkëkryetar e Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore. Por deri në një vendimarrje të dytë, Rudina Hajdari do të vijojë të qëndrojë në krye të grupit parlamentar demokrat.